Sot mora pjesë në punimet e samitit Partisë Popullore, në të cilin ishin të pranishëm kryetarët e shteteve, kryetarët e qeverive dhe kryetarët e partive opozitare të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe vendeve në proces integrimi, në të cilin ndërtohet Partia Demokratike si një parti asociuar në Partinë Popullore Evropiane. Ky samit i zhvillohet pas testimit të 50 vjetorit, një ngjarje jashtëzakonisht e veçantë për Partinë Popullore Evropiane, parti e cila me antarësinë e saj ka ndërtuar Europën e sotme. Samiti u përkushtua temave më të mprehta të aktuale. Gjatë kësaj periudhe këtu, pata rastin të takoj kryeministra, të takoj miq, të takoj drejtuesin dhe njerë të Partisë Popullore,